Të nderuar televizikuesi që dhe tham Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina ka shpallur konkursin për pranimin e studentëve të rinj për 14 fakultete për këtë vit akademik 2021-2022 UP do të pranoj 6247 studentë të rinj, prej tyre 739 studentë janë kuote përcaktuar për komunitetet jo shumicë. Fakulteti më i kërkuar është ai i mjekësisë. Tani kronikën e kemi gati, ju ftojmë ta ndiqni. Drejtimi i mjekësisë së përgjithshme mbetë dega më e kërkuar nga maturantët e Kosovës. Kjo deg për vitin akademik 2021-2022 do të pranoj 150 student. Drejtimet me të cilat është shprej dhere me tani interesimi me ma janë drejtimet në fakultetin e mjekësisë, sidomos në mjekësi përgjithshme, pastaj në psikologji, në fakultetin juridik, në gjuhë dhe letërsia angleze, në një program të inxhinierisë elektrike, programin inxhinieri kompjuterike dhe soferike, në program në edukimit fillor në fakultet të edukimit. Rektori UP-s thot se për 4 ditët e para të konkursit kanë aplikuar 2600 kandidat ose 650 kandidat në ditë. Nga dita që është hapë mundësia e aplikimit për student, deri në sot, ku e bënë në kontrol të numërit aplikantëve, gjithsesi kanë aplikuar 2600 student, që i bia afërsisht 650 student në ditë aplikojnë për programe ndryshme të Universitetit të Prishtinës. Saheti thot se nuk duhet të hezitohet për të vaksinuar stafi universitetit, si dhe kanë shpresë për të filluar mësimin me prezencë fizike. Konkursi Universitetit të Prishtinës do të jetë i hapur deri më 24 gusht, ndërsa provimet pranuese do të mbahen nga 31 gusht deri më 4 shtator, sipas fakulteteve.